bashkoni bëni pjesë e lojës. Okej, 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 okej. Është Adelina Haliti. Adelina dhe mbi emrin të lutem, se nuk ta zo përgjigjet sakt. Mirë po është e para që ka përmend emrin e ti. Mbas lisit, sigurisht. Ta ma punën. Dikush thot Eli, po me mjekët. Po Eli. Fjolla Konjufca thot Gena. Jo, nëse veç koncentrohoni edhe ndëgjoni që dikush prej juve ka përmen, edhe ja përmen e emri në kush. Na nevojitet mbi emri. Adelin mbi emri, nëse tu na tu e përcilla la. Bravo, Naile Mifta, që thot Elton Deda. Bravo, bravo Lis, bravo. Në fakt, unë po i them Nailës sepse është e para që ka komentu këtë emër të sakt. Elisi sigurisht më tregoj edhe mu se kush është, sepse asu nuk e disha. Por që edhe Adelina ka thonë Eltoni i Shqipërisë, por që mbi emrin nuk e ka pas. Kështu që na duhet emër edhe mbi emër. Ndërkohë, Eli po du me të pyet diçka. Urdhëra. Kur vinë mërgjimtarët në Kosovë, qka me ndonë që është sen i parë që bojnë? Takohë me familjarë. Takohë me familjarë. Po, po. Që vinë, pushojnë. Do me thonë që njën që si të vinë e bojnë që asë. A, i hojnë që bovat. Ose hojnë flia. Hajde, cila. Interesant, po duhe dhe prej djemë dhe pak. Një në kuadru në... E kam një koment të mirë, shkojnë mi prej flukët. Hajde, gjatë dhe listë regonani. Flijen, pitën. Flijen, pitën. Okej, ndreqin dhëmë. Ndreqin dhëmët. Hajnë flija, mi ndreqin dhëmët, shkojnë të dentisti. Shkojnë i prejnë flokët. Kohë gja koment, ha? Hajde tjerat, qka bojnë? Hajde, qka bojnë mërgjimtarët kur t'vinë? I qenim valigjet, ishpërdoj duratat. Bire nëse je mërgjimtarë është mirë edhe me na shkru, qka bojnë të personalisht, për shamull, kur t'janë mërgjimtari? Shkojnë darsëm, e ndriti për dhëtë folin shumë, Adrina përshëndit, shkojnë detin pushime, shkojnë darsëma. Oh, hajnë flia, dalin shesh me hecë. Hajnë shumë që bapa, blej numra telefonit, marrin kere me që rathon. Kuj kemi Golden Eagle, nale. Hajnë shtalba. Hajnë shtalba? Kapuqat për masë si gjithë. Marrin kere me që rathon, kjo pak më ndryshe. A din edhe qka? Po du me ditë. Se këm pasët, do më thonë dikush në një intervjiz dikush në internet, kishë pas thonë, qësh i vreni mërgjimtarët? Njëni kishë thonë i vreni veç pëse veshin qërapat bardha. Po. A qëndron kjo? Po, qëndron andë, shëndret. A qëndron... Na qëkipin qëkoladat. Ja, tjara, jo. Jo. Ja, na shta. Rinë diri natën ka ora 3. Edhe në këto e mendoj, edhe duke shiu kështë ndo një Coca-Cola, po Fanta, po Golden Eagle. Këtë vit piqojnë që rapa diri ngu, po thojnë, komentust. Vozitin kjerën shpejt, shkojnë në pushime, hajnë kalamën që okej, kapuqat përmasi gjithë, shkojnë të dajtë. Balin me majicat brendshme. Nëse pyt dikosh se ku i daloni mërgjimtarët, janë ashtu këgja pedanta, ndo me thonë, kër ishen qytetë. Janë pak ashtu detajisa, flokët e prej me bukur, që mund pëlqem për ndryshë, se të është kujdesin daj vetës, pëse jo? Veshja që shfolin, gjuhën e hujtë, dalohën ashta. Dionis, kemi shumë komente për bezë, asë nuk po e gjej. Më fani nëse na ikin kështo. Veshën gjënë, po thotë të Majlinda. Dalin me shetit, po sigurisht pra t'arsuje dhe vinë. E po kur jena të mërgjimtarët, dikush ka shku shumë afer mërgjimtarëve. Te për afer. Si gjithmonë. Si gjithmonë, si gjithdo nga tjetër. Edhe i themi mirë në broma. Hajde Argi. Arg Nesës, e cila është në Prishtina International Airport. Nissan.